Bashkimi Evropian të Mërkurën tha se priste marrëdhënie më të mira me Shtetet e Bashkuara në ndjeshjen e presidentit të zgjedhur Joe Biden dhe shprehu shpresën se tranzicioni presidencial nuk do të ketë probleme. Shefi politikës jashtme të BE-s, Josep Borrell, përgëzoi ngrohtësisht Joe Bidenin dhe nën presidenten e zgjedhur Kamala Harris për fitoren e tyre historike dhe tha se bloku prej 27 vendesh priste marrëdhënie më të mira se sa në ndritimin e presidentit Donald Trump. It's not a secret neither. Nuk është sekret që në 4 vitet e fundit gjërat janë ndërlikuar në marrëdhëniet tona. Të dyja palët me gjithsa aleatët hershme nuk u pajtuan rreth temave kryesore si tregtia, siguria dhe lufta kundër ndryshimit të klimës. BE-ja pritet të ftojë zotin Biden së shpejti në biseda me videokonferencë në një përpjekje për t'i dhënë një shtysë të re aleancës transatlantike. And you can rest assured that we are ready to engage fast with the new administration. Mund t'ju siguroj se ne jemi të gatshëm të angazhohemi shpejt me administratën e re. Por ai gjithashtu aludoi për problemet politike në Shtetet e Bashkuara ku presidenti Trump ende nuk ka pranuar humbjen. Zoti Biden po përparon me këmbgulje për përgatitjet për presidencën e tij. We still have to wait until the 20th of January. Ende duhet të presim deri në 20 janar, sepse siç e dini shumë mirë, është një tranzicion mjaft i gjatë përpara. Le të shpresojmë se nuk do të jetë një tranzicion me probleme. Presidenti Trump ka shtangur dhe zhgënjur në mënyra të ndryshme evropianët, shumica anëtarë të Aleancës Ushtarake të NATO-s që udhëhiqet nga Amerika, duke vendosur tarifa për eksportet e BE-s, duke u tërhequr nga marrëveshja e klimës së Parisit dhe marrëveshja bërthamore me Iranin.